Jemi rikthyer dhe e vini re që studio jon dritçon jo nga ju. Jo nga ju të dy. Ja ti, fosforeshente. As nga unë jo, por nga Djellza Kolgeci që e kemi në këto momente në lidhje Skype. Jemi mëngjes Djellza. Mirë mëngjes të dhe mua po më duket si mirë dita tani më. Në fakt, të rinë të një gjurë shumë herët. Pasi që e keni programin e mëngjesit, jam shumë e sigur se zgjohonim 5-6 me siguri. Po ti, kur të njës dita të? Unë gjasht të gjohem, i bëjt sa gjëra kështu rritinore që i kam, pasaj rrethorës 8 e zgjoj Helenën, rrethorës 9 e dërgoj në këpsht, edhe thash nga vetura direkt këtë jo. Mrekulli, mirë se ke ardhë, Djellza, ne jemi... Se të të keli, në basi një kohë shumë të gjatë të takuam këto. Po pra po, si që shef, vitet kanë lënë gjurëm të kunë, po asë një gjurëm të këty, si shpjegohë, cilë është me gjia? Nuk po duket asë të këti që kanë ljonë ndë një gjurëm, nështë ta dhe televizorit, nështë ta keni buon ndë një filter aty, me siguri, me siguri, me siguri. Për Djellzën, në fakt, doja ta pyesja, kur e kanë quatur Djellza, e kanë ditur që do bëhe ka që bukur? Me siguri, me siguri. Ishtë doshtë me pyt babin tim, të ndjerin, sepse a i ma ka ljonë këtë emër, kur më ka po, për hertë parë, ju kom dokë si djel dhe kështu kërët tek emri, pakzimi. E po këtë nuk është palur misë Kosova, e kanë parë gjithë, se saj bukur është. Sepse ka plot goca që edhe shpallën, por ajo kam betur misë gjithë jetën, edhe në viju shmërinë. Po të shohë është djelëzën nga afer është një loj skulpture klasike e antikitetit. Më është e tilë si alabaster, dhe më është e jeshtë zemë njështë e bugur. Unë nuk po flasë Djellza, vetëm po shofë. Falënderit shumë, këto e në fjallë shumë bukra me fillu ditën. Të marë parasysh që jetët tona e mborë shumë me stres, me obligime, e tjera tjera fjallët, kur fillon ditën kështu me pozitivitet, nuk ka gjë më të bukur. Në fakt të këthemi pas në ko, në momentin kur konkurove për misë. Të kësa shikoja foto tani, do dalë një prapë në komplimentet të pa fundme, për nuk ka ndryshuar fare. Si e di ideja, dhe pëse zdo dhe pikërisht të rrugë, në base për të bërë e njohur? Vetë mosha thotë se në atë kohë zakonisht gjitha vajzat, ju përqenë të pojnë këto gara, po e quaj, si kurse edhe meshkuj që i kanë ato andrat e tyre të bëmë futbalera, po artista, po basketbolisa, dhe ne e kemi pas ato kokë tona. Mendoj që shumica e vajzave e kanë atë andër që të zgjedhen më të bukurat. Normal që e me kalimin e kohës njeri ndryshon edhe dëshirat, edhe me andjim falë zotit që ndryshojnë, por që jo përshka këfamës, sepse mund tem në atë ku në Kosovë nuk duat tem që isha e famëshme, por familia ime ishte në një farë qendrit vëmenjës dhe nuk është që forës këm lakmuar për këtë gjë, por ishte thjeshtë një sfidë për mua edhe zakonisht njerëzit për më shenin gjithë. Panin du është konkurash, pa tjetër, edhe atë vit ishte për herë të parë zgjedhje Miss Kosova në mënyrë të organizuar, dhe tëtë në kuadrë dhe të presidentës të Kosovës në atë kohë. Fantastike, pastaj ti, në bas te e erdi Adelina Ismaili? Po, unë ja kom dërzu kurorën Adelines, edhe është diçka shumë interesante që unë jam misi me afat më të shkurëtër që më bëhet men, dhe tëtë unë e kom marë kurorën në nëntorë edhe e kom dorëzuar nëse nuk a bëjt dikun në prellë, të tëtë afati im ka qenë shumë i shkurt, por që mendoj që sa do pak më kanë bajtur me njerëzit. A e mërzitur shumë për këte, ke qarë gjatë, pra do me thënë pjesën tjetër të vitit ke qarë, apo? Jo, nuk jem tip që qaj, them drejten në atë kua që nuk kom bëk si logaritje, pas taj mund të them ndoshta vonë dikur, kur ka ra fjallat diçka përmise e gjitha këtu, kam thonë hej ka dalë se une pas nga fatin më të shkurtin, dhe tëtë nuk e kam bajt për urën një vetë, ma pas kam bo me hilje. Ta është duke me këty, mi këty dhe 6.000 tjera duna me kërkukët nga organizatorët e atëherë shumë. Po ti mund të konkurosh në miset të tjera, në kategorit tjera misesh.
Po, qëtash edhe pak, po presë edhe pak Elena letritët, edhe bashkë me to dorë për dorë, kështu për daljem. A, do të lejoje Elena që të merte pjesë në konkurs e bukurie? Qëfar do që atë të bënd të ndihet mirë, dëshirën e saj gjithmonë do të përcjeli njëtë, si kurse prendemi. Prendemi nuk kanë qenë do një me tënë i tarë të asaj që në të putëm në këtë botën, ku e quaj është të show vizit, por gjithmonë më kam përprahur. Po dhe ti vetë, nuk është se ke pas gjithmonë momentet bukra nga bota e showbizit. Edhe i qikë në qaftë kanë rëndë, dhe je i natyrë që i përjeton, edhe lafet e tjerëve. A dinë se, normal që në gjithë profesion mendoj që nuk mund të kalujmë gjithmonë mirë, edhe ne jemi njerëz, mund të emocionohemi për shumë qka, për ndonjë fjallë, tjera, por të them drejtën, unë ndoshta qysh në fëmijëri, po quhet ashtu, jam kalit, apo jam shumë mirë përgatitur sa i përket këtyre gjërave, dhe di mjaft mirë të kontrolloj ndjenjat. Është shumë normale një njeri që është shtyrë publike, si kurse dhe jo, jam e sigur që dhe ju keni përjetu fjallë apo gjërat të ndryshme, duhet jetë i pregatitur për fjallë, që është shumë mëse normale. Shpesher flitet edhe për njerë që nuk janë të famë shumë, lemo për ne që jemi prezent në për televizionë. Elena, kujti njënë, të njënë ty apo atit? Është një mix i mirë, kisha me quaj. Gjithmonë, nëna që kërë në gjanë fëmijët, që e njësim fjalinë, është një mix i mirë. Në gjanë djelëzës. Po, pra, po. Djelëzës, djelëza nënës, që e ka quajtur gjithë Kosova Miss Gjyshja. Miss Gjyshja? E kanë genin të forë, nuk e di, janë të bukura sa më skamë. Miss Gjyshja. Dhe më në djelëza për se. Wow. Ndërsa kjo në të majtën time është mami dhe në të djatën time është, ja, kjo është mami. Edhe e më herët ishte Tezja. Mami është a 74 vjeqe, por vërtet duket shumë mirë. Nuk është më rëndësive të majo dukja që duket e frasë, por vërtet është edhe shumë energjike. Nuk ja jep ato vite, beso që aja duket me energji si kur për... Ske fajde, më thënë, 74 vjeqë mami. 74 vjeqë dhe duket... Mua më duket kolegu si 72. To është edhe babi, indjeri, por që po them, mami vërtet është shumë e rëndësishme dhe si indjersh. Me Helenën shumë shpesh sartë vjen këto bën yoga, bashku, gjimnastik, dhe tëtë nuk ja jep fare ato vite. Fantastike. Edhe duhet më përmend kjo, sidomos unë shpesh e përmendi këtë gjë për gjeneratat e reja, sidomos për vajzat e reja, që është tretë bio, që është shumë e rëndësishme, edhe po, është e mundun që gratë të duken bukër, nëse i kushtojnë rëndësi jetës të shëndechme, jo vetëm gratë, më fali, nuk duat janë ashkallu këto dhe burat. Jo me lëri burat që të. Gratë janë më shumë prezente këto gjerat estetike, gjitha këtu, por që vërtet nëse i rinë vetit gati, mund të duke shpështoja, si në foto, edhe me shumë energji, edhe me një leku shumë të shëndetshme, vetëm ka rëndësi ta duash vetën më shumë, edhe ti përkushtosh shëndetit. Mësoni ju. Jo, kemi që të mësojmë, në kolegu ka ngell pat tekst. Jo, komplet pat tekst. Kishe i pyte për mishe. Rishe djelëzën dhe thote e. Vazhdoj bëje pyte për mishe. Jo, po tosha pse juve miseve nuk ju del fjale fare. Po, për paqen bot. Gjitha mise, paqen bot, ashtë luft. Po, gjitha ndej. Sa më shumë kërkoni paqe, aqë më shumë na vinë luftra. Thoni njëherë luft në bot që të vi paqa. Unë mendoj që arsye e vërtete, luftrave... Por që është rëndësishme, është shumë e vërtet, tash nuk po flasi një misë se tani më kanë kaluar për mbi dy dekada. Jo, për ne misë mbetesh, sepse dhe ne rritemi bashkë me ty dhe ti ne ngelesh po misë. Faleminderit, por që tash ne filluam kështu emisionin me energji pozitive, është vërtet që gjithandej kemi luftra, nuk i kemi më mirë edhe ne situatën në Kosovë, jam e sigur që jeni t'informuar për njarjet e fundi që ka ndodhur. Absolutisht, edhe po mështë jemi ne t'informuar, ne informojnë. Absolutisht. Këtu që paqja vërtet është rëndësishme, por a është tem në vete, këtë hatë po flasim për të bukrën, dhe është ta ma mirë. Flasim për të bukrën dhe qikës të në ja gjevën e emrin Helena, që është një nga personajet më të bukrat të historisë, por që në gjalli u shkaktua një luft për të, dhe më thënë.
Helenës, emrin nuk ja kam lënë, them drejtën, shumica njerëzve ndoshta Helenën e njohin edhe nga filmat, nuk po them shumica, por po flas paktën për rrethin tim. Çdo vit organizoj ballo shqiptare, jam ideatore e një organizimi mjaft të madh që bën buj në Kosovë dhe kemi po ashtu edhe mysafir shumë që vijnë nga Shqipëria. Edhe para 10 viteve, ndoshta ka më shumë se 10 vite, në kur i pregaditja ato logot edhe ftesat për ballo shqiptare, kom hulumtu shumë mbi historinë, më pëlqen historia. Kështu që më dojt një figurë disa mi vite më herët, ku ishte Helena me pjesë, të tëtë ishte kohës të lirëve. Po, edhe, lasgë është, ne. Po, edhe aty fillova pak më shumë me ullumtu edhe për emrin Helena. A, e kuptoj. Dhe ishte, se shumica shqiptarve, tash, okej, okay, tash më stihim për teme dhe historisë, edhe kjo është ndërshta tem shumë e gjatë që ka shumë ndime, ndërshta edhe kretë nuk janë të vërtetuara, sepse historinë edhe shumë shpesh nuk mund është edhe krejtësisht me vërtetu. Por që unë mendoj edhe bazohem në shumë qëka që emri Helena nuk është emër grek, por është emër shqiptar. Në fakt, Elza është bërë në një moshë jo fort të re, po si të ka ndryshuar ty mamësia? Pse fort të re? 21 vjeç, shumë mirë. Mamaja ime më ka bërë 21, kështu që ajo e re është, por që i ka marrë hapat me radhë nga mis, kënga, më pas filma, kariera. Shkollimi, që shkollimi, pa tjetër që po. Unë mendoj që mosh të re, mendoj që ka qenë një mosh po flasë, gjithë mund për vetën time, sepse edhe kjo qështja familjes është teme ndjeshme, edhe unë gjithë mund thamë, kush si të ndjenë, nëse ndjenë që të bësh nën më herët, është shumë okej, okay, por edhe në intervjisat e mia, kohë më parë, gjithë mund kam thënë që para 35 nuk planifikoj të bëjmë nën. Kuptohet? Të marrë ke pas të ndëmu. Nëse të marrë një pëmi. Falë zotit, unë kom qene shëndechme, tash edhe njërë të kthejm të ajo që ora biologike tash ka ndryshuar edhe varësisht nga... Tani të të bëj keli një pytje, që ka të bëj me shnedin. Si ka mundësime që ti mbete shtatë zanë dhe mbas dy avësh, ti e sigur s'ke pasë si gjodë. Nëse shofim dhe fotot, dhe mënë është... Dhe mënë vetëm, si ka mundësime se njëri u dhe shëndoshe, dhe mënë, apo keni në i komunikim me orën biologike, dhe mënë? Unë ka qenë edhe tjetëri problem, unë në fakt këmbuk shumë pesh gjatë procesis të gjithënjës. Nuk ndodhë vetëm të unë, ndodhë të shumë gra, por është pak genetike, nuk është që jam ruajtur në ushqim, sepse nuk jam tipi tillë, sepse mire me shumë sporta dhe kur asë njëherë nuk kam qenë nga ato që të ruhem në ushqim, falë zotit, edhe këto po them, se e di që është shumë e vështirë, kur duhesh me largu ushqimin, por që une e kom pas një tjetër problem, une në basi që kom lindë, vetëm kom humbë kilogram, edhe më është dosht me anger ekstra për mësë me humbë kilogram. Por për them, mund tjetë ajo pak genetike, mund tjetë edhe pak stresi, sepse për jetë të partë u bëra nënë, edhe njëri gjithë mund kur ka më shumë informata bëhet shpesh edhe më friga cak, gjumi, pa gjumësia e bënd vetën, edhe kjo ishte ajo. E di që shumë gravi ju ka përqy që wow, me njëherë barë, po në paske petë, si që thënë të na. Mirë po, ajo, po them, ka qenë me sigurin nga stresi edhe pa gjumësia. Êshtë pak edhe gjemë. Tani, Djelza, ne do bëshim gati për këtë intervjistën, dhe bashkë me kolegun, bëjmë atë që bëjnë... Se di që kemë ngu disa ditë në studio, kështë kemi prit. Po, pasaj u bëm dhe gati me kolegun e këshu me radhë, kërkumë, fillu të bëjmë kërkime bashkë me kolegun, dhe si gjithë burat, fillu të bënim kërkime fillimisht e fotot e tuat plajit, dhe aty filloj kërkime jënë, dhe kemi një polemik shumë gjatë, shumë të fort me kolegun. Unë them që këmbët e Djelzës fillojnë Prishtinë, barojnë të pika doganore e Morinës, kolegu thot që kjo është e vërtet, por Djelza përdor filtra për t'i zgjatë. Unë them, jo, nuk përdor filtra për t'i zgjatë, sepse po ta kemi këtu që t'vi vetë dëmë, është një kokë si për nesh. është e vërtet që ti nuk përdor filtra, apo jo? Nëse e merë një telefonin tem, keni mu që dit, shumë njarë që nuk njërin me ndonë që nëri t'u bo fata. Më stisht e dikush që më bëm foto, unë do të mbetësha dhe pak ujtime edhe në përruktime që i kam. Kush është kjo dikush?
M'fal? Kush është ky dikush që bën foto? Bashorti. A, bashorti, o, fisi, o, mami. A, pra, e pra, po nuk në fole fare për të bashorti. Ase si jeni një mardhënje që në fakt ka patur disa polemika. Ka pas polemika, pse? Por, mendoj që më smirti këto gjana është një në kamerë. Unë kam qenë prezent edhe në për shumë emisione dhe shihet që a i zgjati këmbët apo jo, dhe vërtet, pa dasht me kritiku askem, për vërtet këto gjana, unë them, jemi një popull jo shumë i madhë, kërë falim në Kosovë apo në Shqipëri, po folim për Tiranë, shumica njihme me zvete, edhe duket pak e qudeshme, për në regullë, nëse dikush ndjetë mirë, këto filtra që kanë hi shumë në modë, filtra bile ju, kjo nuk është filtra me zgjatë këmbën, është Photoshop. E, Photoshop. Por ta, jo, për fatë mire dhe me Helena e ka një konstruksitimet. Djelza, unë dhe kolegu, në diskutime tona dhe me nësajher që bje fjala, gati tani po bëjmë një studim, e kemi këthyër në diçka, unë do thosha metodike, duam të zbulojmë, si ka mundësi që vajzat kosovare janë si dardane, shumë janë si bukra, si pika yllit gjitha, kurse djemë të Kosovarë, burat për lazg, ka kanë kalunë... Kosovës. Kosovës. Se këta të Shqipërisë ndrisin, dëmë. Ta shi, dëmë nuk e di... Përveç teje, dëmë. E ka fjallën për model në flokëve të Albin Kurtit, nuk i pëlqenë, dëmë. Apo, du të me i tregu Albinit që me fillu pak... Aha, kemi tentuar në gjitha mënyrat edhe me deklarata shtypi i hiqë fare. Ska komër. Nuk ka komër. Nuk e ka në job description, a tha. Ka 30 vjetë që ska komër. është tip më klasik. Po, po. Saj përket sa janës kostovare dhe shqiptare, unë mendoj që edhe gratë nga Shqipëria, shqiptaret nga Shqipëria dhe shqiptaret nga Kosova, e kanë një bukurit të veçantë, tash më stingloj si ato një shqiptarët e kështu, por nuk e them këtë vëtëmonë, unë mendoj që edhe të huajtë kur vinë me vizitu Kosovën, përgjësi jemi populli bukur, Populli bukur nga vajzat, nga djemt, pastaj po të shovës gjithë kokën me cepa. Po shiko, tash, në varët qka quaj me bukur, apo i bukur, tek meshkujt me qenë mashkë dhe shumë i bukur me ato vija, nuk është nështë dhe fort, mashkulli mjafton tjeti regullt, elegant, zotri, edhe bukur. Kriteret e tua janë shumë pina vlenë për ne, zagonisht. Elegant, ne të dy jo dhe aqë, por dëmën gjithësësi. Richard Gere, për shambull, nuk është ndë një mashkull bukurësh, por që vërtet duket... Po, është fascinant më tepër, në më thëmë ka një gjithë, prandaj më thonë mua që kolegu jutë është si Richard Gere. Me djelëzën, nëse dorinim të flisnim, e sigur që më mjafton të asë dita. Me djelëzën doria, do ndizja zjarin, e vetëm do bëjmë më betë. Nuk e ke iden që a goce është. Duket. është e jashtë zakonshme. Por, mund të shosh këtë do më thë, nëse i shkon mysafir të programi saj i ri. Ka një program të ri? Po. E zhvillon të tërë në shtëpin e saj. Shi. Po, një program që ka të bëjmë me jetesën mirë, të shqyrit mirë. Jam gati, gjopë se nafton në shpi hikëm. Êshtë paka shumë si reality show. Kupar kam njerë që jam ftyra publike, por nuk do të të jenë pa tjetër ftyra publike. Flasim kryesisht për jetën dinamike, stresin gjatë jetës që kemi gjatë ditës, po me doj. Por që shumë më rëndësishme, ne shpeshe kemi këtë thanjën si klishe, është më rëndësi shëndeti. Por sa bëjmë vërtet për shëndetin, kër ndaljemi në fund të ditës, të bëjmë pytje në vetës se qëfar kemi bërë, atër ndështë ashtë shumë nga të shprehi tona janë të pashëndetshme. Dhe kështu, kalim një ide që të bëjmë si reality show, gjithë gjëshkën shumë spontane, dhe biseda me musafirët, edhe ato receta që i bëj, ja receta vërtet shumë të mira, të shishme, që vlenë të përmendët që janë edhe të shishme, se zakonisht gjanat e shëndeshme, shumë i cës njerëzve nuk është që ju pëqenjë, edhe pregaditën shumë shpejtë, thotë, kjo është ajo që qëfar do angazhime që kemi, duhet kemi ko për vetën, për familjen tonë, që të pregadisim pa tjetër një shuj në shtëpi. Pas taj vine dhe gjana tjera, i kemi dhe atë pjesën tjetër të shtëpis, ku bëjmë yoga, fitness, janë ushtrime të leta, të cilat mund t'i praktikosh kudo. Oke, keli ne presim të të shojmë në programin e Nga gjithë reality show që janë bërë dhe i tani, Kosovën, Shqipëri, këmë duket me i miri,
më shëndetshmi. Atëherë nëse do vi një ditë do të ikim të tre. Do ikim. Sepse kolegu është mjeshtër te jogat, unë te gatimi, ndërsa Fabi na mban me mohabet. Nuk del za. Me qenë mjeshtër, jam shumë e sigurt që keni me qenë të mirë, sepse është shumë e rëndësishme edhe profesori që është aty. Unë zakonisht çdo emision kam edhe njerëz profesionist të jogës, meditimit, fitnessit, por që shumë nga këto emisione i udhëheqi po them sa i përket ushtrimeve. Mua ka të humbur se unë kam në mbiemër. Unë jam Edi Yoga, kështu që o jam unë profesor joge. Okej, tash e kuptova. Është më së qartë. Faleminderit shumë Djellzat për qafojnë, shumë falë nga shtëpia. Faleminderit shumë Elena nga ana jonë. Do t'ju dërgoj ftesën për ballo shqiptare që do të organizohet me 18 nëntor në Hotel Emerald, edhe që gjeni kohë, është e shtunde. Ju ftoj që vërtet bëhet një organizim shumë i mirë, e ndjen veten edhe krenosh edhe më shumë se sa që krenohemi gjatë ditëve tjera që jemi shqiptarë. Do jemi patjetër. Do jemi patjetër se unë do iki çift me kolegun. Do ikim. Do ikim në ballo. Sa humbim dot këtë rast. Fantastik. Për këtë rast të duhet TikTok të përqafojmë. Të përqafojmë. Ditë të mbar. Ciao, ciao. Ditë të mbar, kaloni mirë. Ti e pe që fola shqip. Ciao, ciao. Ora ke që më të shmendë më urrë. Miqë se bëri Tomori atë që bëri, se do na çajë kokën ju mali Tomorit jo. Pra gjëra të tilla domosdoshmë. Nice. Tani do të gatuojmë kadaif me mozzarella. Po. Se si quhet kajmaklie, diçka e tillë. Domthonë nuk e di, domthonë, por është një gjë fantastike. Ndërkohë, gjatë kohës që ne flisnim, zonja Florenca ka bërë gati shërbetin. E pas ka bërë gati të gjithë. Po, pra, po. Vetëm pas pak.